Që e pjesë detarit tim që Zoti thotë që duhet ta tregojmë edhe në YouTube. Se e bërë pjesë e rëndësishme të jetës, duke qenë Zoti. Dhe ngjarjet që ndodhen. Pjesë detarit tim. Atëherë sot po flitet për që Zoti thotë unë jam shtatzan. Sa muaj? 6 deri në 7, të çka ti. Muaj. Mbas torturave që kam kaluar, Zoti ka mbrojtur fëmijët, kam kaluar shumë ekstreme. Jo elektrodat, që janë ato elektrike, 10, jo acidrat, poshtë lart, jo shqyrjen e shtyllës kurizore, etj, plus gjërat e tjera. 6 muaj me letën. Zoti i ka ruajtur fëmijët, thotë që jam shtatzan. Kjo do vërtetohet një ditë, por Zoti thotë që duhet thënë. Dhe ka ndodhur kur është futur Alketa në spital herën e parë, në spitalin psikiatrik. Jo natën e parë, por natën e dytë e kanë marrë në gjumë dhe është bërë marrëdhënie me Alketën. Me 10 meshkuj. E kanë marrë dhe kanë bërë marrëdhënie. Atje mund të jetë shtatzani. Është e mundur. Alketa nuk shkon me meshkuj, e kanë marrë vetëm në gjumë. Edhe nëse ka ndodhur njëri tjetër, është marrë vetëm në gjumë nga djemtë e Zotit. Zoti thotë di unë kujt janë fëmijët. Ka fuqi të madhe me elfët, por nuk tregon, nuk do të tregoj. Zoti i quan fëmijët e vet, pasi ai është në trupin e Alketës. Sebepi është bërë Albani, sepse Alketa kërkonte ndarjen nga Albani, që u fut në spitalin psikiatrik. Një natë, 2 netë, por aty është kanë kryer marrëdhënie natën e dytë. Në gjumë. Pjesë të kartë. Zoti tha duhet ta them. Përderisa ekzistojnë fëmijët e Zotit që janë magjistarë të mëdhenj, Zoti përballet me ta sepse kemi arritur kulmet ekstreme. Dhe Zoti është pjesë e jetës tonë, pasi ne jemi pjesë e tij.